Kreu i Bashkisë Fetare Islame Sulejman Recepi dje tha se nuk do t'i vinte keq për gjykatën e Shkupit 2, edhe sikur ajo të vdes. Ndërsa shtoi se vendimi për emërimin e Skënder Buzakut për kryetar të BFI-së është bërë me dokumente të falsifikuara. Me këtë rast krahasoi edhe besimin e Buzakut. Ja garantira se kolla mballa, toj ako e musliman, ako toj e musliman, može ti kućinjata da bide musliman. I ovo je nego napravil sama, ova ženska. Ja slušam da ona je, tamo ima nešto problem so zdravlje svega momentalno, ali nego žalam. Takvi te neka počinat, što pobaš. Ndonë se kjo deklarate e reisit u prit me Duart Rokitje dhe busqeshe nga kolegët e ti, kështu nuk u prit edhe nga ekzekutivi dhe gjyqësori. Në lidhje me fjalët e thëna, dënojmë gjuhën e urrejtjes, siç kemi bërë gjithnjë deri më tani. Institucionet e kyçura që punojnë në disa problematika që ndodhin në BFI do ta thon fjalën e tyre. Qeveria nuk përzihet në punën e bashkive fetare. Prokuroria Themelore Publike do të kryejë kontrolle edhe për deklaratën e mbrëmshme për personin për të cilin pyesni, në kuadër të lëndës së hapur më herët. Kujtojmë se jo më larg se para 10 ditësh Komiteti i Helsinkit deri në Ministrinë e Punëve të Brendshme dorëzoi padi penale për gjuhë të urrejtjes nga ana e kreut të BFI Sulejman Recepi, i cili gjatë vendosjes së gurthemelit të një xhamie në Anaqi foli për llazhecin e manastirit, i cili tashmë 100 vjet nuk ka xhami, ndërsa për këtë fajsoi banorët e zonës duke i quajtur egërësira që s'kan dhe s'do të kenë ndonjëherë identitet.